Llogarit tregojnë se nga 3 milion votuese dalin në zgjedhje, por futja në parlament do të nevojiten vetëm 90.000 vota dhe jo si tani rreth 150.000. Këto shkrimi nuk i ka përgënjeshtruar deri tani asnjë përfaqësues si pushtetin serbi, por janë kritikuar nga shumë analistë. Ata thonë se ligjet zgjedhore nuk ndryshojnë në prag të zgjedhjeve, ndërkohë që ulja e pragu zgjedhor do të mundsoj futje në parlament partive të vogla, që mund të përdoren si satelit nga partinë në pushtet. Ndërsa mbështetësit e idesë thonë se ulja e pragu zgjedhor do t'ul edhe numrin e votave të humbura, për shkak se shumë parti të vogla nuk mund të arrijnë 5% e që më shumti i shkon favor partisë më të madhe. Dushan Spasojevic, docent Fakultetin e Shkencave Politike në Beograd, pohon se këto shkrimet medjave duhet merren me rezerva, sepse mund t'jenë vetëm si sprovë reagimit të opinionit. Por nëse merret ky vendim, kjo do të thotë se pushtetin serbi ka injoruar të gjitha marrëveshjet e vitit kaluar me opozitën, që janë arritur në prezencën e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Kjo do të ishte frikësuese madje edhe për standardet e tona, që 3 muaj para zgjedhjeve ndryshohet ligji zgjedhor, thotë Spasojevic për Deutsche Welle. Ai beson se shkrimet e medjave të afërta me qeverinë janë vetëm një provim i opozitës, e cila ka paralajmëruar se do t'i bojkotojë këto zgjedhje, ka thënë Spasojevic. Në shoqëri demokratike nuk mund ndryshojnë ligje zgjedhore në prag të zgjedhjeve, thot për Deutsche Welle politologu Mladen Mërdaj. Pasi Serbia nuk është vend demokratik, as kjo nuk duhet na befasoj. Ky hap i pushtetit ka dy synime strategjike: të friksoj opozitën që do të bojkotojë zgjedhje dhe të shkaktojë përçarje në opozitë. Një vendim i tillë do të mundsojë futje në parlament të disa partive të vogla që do të humb kuptimin e bojkotimit të zgjedhjeve nga partitë më të mëdha opozitare, thot Mërdaj. Kritikët thonë se Partia Përparimtare Serbe, SNS e presidentit Aleksandar Vučić, do të mundsojë në këtë mënyrë futje në parlament një opozite të kontrolluar. Vendimi për uljen eventuale të pragu zgjedhor do të ishte një grusht i rëndë për opozitën që do të bojkotojë zgjedhjet, mendon ai. Mbështetësit e idesë thonë se në këtë mënyrë mundsohet futja në parlament e partive më të vogla, që do të mundsojë një gjallërim i desh dhe përfaqësim më të mirë të qytetarëve.